E visin që kesh të ta kallzue. Kjo është për kallzue se njoni ma ka tregue. Humor dhe gallatë. Ma kanë çu nga Shqipëria. Se sonte i kemi musafirët nga Shqipëria edhe ma kanë dërgu barcoletën. Dy djem donin të talleshin me shoferin e autobusit dhe i thonë, o gjaj, kur niset kjo rangallja? Rangallja po get është... Apo a? Ja sa të mbushet me plehra. Ja ka ky, ja ka ky shoferi. Kur mos u kapni me shofera, me muzikanta, me qësi profesione që kanë shumë të kalume. Se ta me kamariera. Me kamariera. Po. Berbera. Jo, berbera. Ta në pazar që shesin me tore që gata. A bën 2 kg molla? Jo, sa është çmimi i mollave? Sa deshte, vlla? S'ta kallzon, menjëherë kap kesën, po. Sa deshte, vlla? Edhe një të lëpime gishtave. Po. Tha, i do të gjelbërt apo të kuqe? Tha, jo, tha, me i qërojmë ne, tha. S'ka lidhje. E mos tani pitime. Një grua ndau një foto të burrit me mbishkrimin. E ka postu. Ti je bota ime, dashnorja e këtij burrit. Koment. Bota është për të gjithë. E kanë vra, këpucat. Volga i veshët. Masi tash na kanë metë veç Drenica dhe Gjakova, hec po du mi përmen. As këta. Ku e kanë pyet Gjakovarin? A e ronë që kjo? E ronë, po nuk i dhonë se vetë ma ka çu Gjakovari. S'po du me kallzu kush, jaran e kom. Kur e kanë pyet Gjakovarin, ma mirë me të hi tuta, a me të hi kari? Tuta. Kari, pa cë. Pse? Ma mirë, kari hin e del, a tuta të met. Eca. As ki nevoj me kërku falje, të knaqin të të çu vica e kreta një knej, po, këta janë Gjakovarë, veç një, veç një janë. Këto me dyrbisën e she. As me llull. Qyre çfarë shkruajnë janë më të voglat i kanë gjithë. Janë, a janë me, me, me pagesa? Kur i shkruajnë këto në kompjutera? I shko, që edhe kjo? I shkon një gjakovar. I shkon një gjakovar edhe e thirr një taksi të Pejës. Me i çu në Prishtinë. Këto edhe familjen e vet. Edhe tu u marrë vesh për çmim ja bën pejoni. 50 euro, a tona këtona bale. Ja, sopa buka këtu. I thot ky, jo bre shumë, shtrajt, për 20 po vim. Gjakovari tu i thonë për 20 po vim këti pejonit. I thot pejoni, në rregull, ma kacaka, veç deri në Prishtinë, asnjë fjalë s'du me ta ni. Nëse fol automatikisht 50 euro ki mi pagu. Edhe u kry, në rregull, merren vesh, hypin këta në taksi, edhe fmit, mrapa, krejt bashk, ky tash po munohet taksisti me shti me fol gjatë rrugës Gjakovarin, pejoni. Me marrë pare. Po, edhe pejoni. A tona këtona, a e ke pa, a e ke pa babëkën të ai Roberti? E ke pa me çfarë po njëri është s'ka kërkun në as Gjakovë, as kërkun në Prishtinë s'ka. U konë veç një, Bena. Nesa e shike, shitke leveska. Po pat, patron shahte. Tash tu e, tu e ndru këtë vicën e të të e të haru. Qa kem tu folë? Hiç Gjakovari tu mos folë. Po mrrinë në Prishtinë, edhe pja bën. Hallall të koft qysh s'fole, hiç, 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 por zotin, qysh mujte me duru. Vallojnë me të kallzu drejt, Ma shumë ti mu ka folë që aty kur mron fëmija në të kryq të komoranit. Së no, lesh me marë. Ka mron fëmija se në kthesë, a din, i kanë ronë fëmijët fi përkolicës, ytë s'ka folë. Ama petu majt aty qysh, a? A, më e fulan, ti a bo ti pejonit, po. Po. Eltemja që ishe ti, kur së nani dhe në Prishtinë të e bo tash kjo atina. E nese.